Kryeministri Hashim Thaçi e ka bërë të qartë se Kosova nuk do të mbetet viktime së kaluarës dhe nuk do të merret më me armikun e së kaluarës. Sot Kosova është një vend i pavarur dhe ka një synim të qartë, integrimi në BE dhe NATO. Vizioni ynë është që Kosova në të ardhmen e afërt të ketë edhe ulsin e saj si shteti pavarur në OKB, deklaroi Thaçi për Al Jazeera. Kryeministri i Kosovës shtoi se do të ketë probleme në implementimin e mëtejshëm të marrëveshjes, por i quajti iluzione teoritë për ndarjen e Kosovës apo për një republikë serbska në veri, pasi beson se marrëveshja është funksionale dhe garanton integritetin territorial të Kosovës.